për antisemitizëm? Po anulloni koncertin e Kanye West. A është ky simboli i antisemitizmit në botë? A i është anuluar koncerti këtij zotërisë në çdo vend perëndimor, për shkak të qëndrimeve që ai mban? Kur të mbaroj unë, merre fjalën ti. Në çdo vend të botës. Në çdo vend të botës. I di ti. Ti di vetëm me vjedh. Ti di vetëm me vjedh. Ju lutem, zoti Bardhi. Ti di vetëm me vjedh. Je një hajdut i certifikuar, ti di vetëm me vjedh. Zoti Bardhi, ju tërheq vëmendjen, ju lutem. Dhe shikon, jo të heqa vëmendjen atij, se do hyj mu në fjalë ti. Dakord, pra. Po pra, ti do hiqja. Mos i ndërhyni zotit Bardhi dhe ju mos ofendoni dhe mos fyeni. Dakord, dakord, vijo. Po dhe ju s'keni të drejtë të përdorni këtë fjalor. Një hajdut i certifikuar do hyj mu në fjalë. Ju lutem. Që e shikon edhe këtë koncert si një mundësi për të vjedhë. Ai, një hajdut i certifikuar. Atij anullojeni dhe pastaj hajde këtu na mbani leksione ju për antisemitizëm. Ju.